Nderuar kryetari I Kuvendit, nderuar deputet, të dashur qytetar, me buxhetin e vitit 2021 nisëm një vit të rimbekëmbjes ekonomike për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët. Me tatim fitimi zero për gjithë bizneset e vogla, me rritjet praku të TVSH-s, ku të gjitha bizneset me qarkullim deri në 10 milion lek nuk do të paguajnë TVSH. Me një pagë minimale të rritur deri në 300 mijë lek të reja. Me investime publike në 7.2% të produktit të brendshëm bruto. Me ndihmë ekonomike të dyfishuar, kemi kaluar këtu në këtë parlament një buxhet shumë të rëndësishëm për ngritjen ekonomike. Gjithashtu, kemi akorduar një fond shumë të rëndësishëm për shëndetësinë dhe sot jemi dëshmitar të nisjes së një vaksinimi në gjithë qytetet e Shqipërisë, duke synuar jo vetëm ruajtjen e jetës së shqiptarëve, por dhe një perspektivë drejt hapjes ekonomike. Megjithatë, ky nuk është vetëm një vit I ringritjes ekonomike, I daljes nga Covid dhe rindërtimi, por është një vit zgjedhor. Dhe në këtë kohë është shumë e rëndësishme të marrim të gjitha angazhimet tona në përputhje të plot me detyrimet që dalin nga kodi I ri zgjedhor. Ndryshimet në këtë akt normativ janë të lidhura ngushtë me procesin e zgjedhjeve të përgjithshme, me angazhime dhe shpenzime që purojnë pikërisht në zbatim të kodit zgjedhor të miratuar së fundmi. Për të mundësuar një nga shtyllat kryesore të reformës zgjedhore në terma të mirë menaxhimit të procesit votimit dhe si një angazhim maksimal për implementimin e projektit madhor me rëndësi sensitive identifikimi elektronik I zgjedhësve. Sjell në vëmendje se puna përgatitore dhe vlerësimi I nevojës për financimin e këtij projekti është përcjell më vonë se sa momenti I dërgimit të ligjit buxhetit të vitit 2021 në Kuvend. Konkretisht nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve kërkesa ka ardhur në janar të këtij viti. Nisur nga rëndësia madhore e projektit në fjalë, kujtoj se KQZ ka të pamundur financiarisht që këtë projekt kaq rëndësishëm ta mbulojë me shpenzimet e saj. Dhe ky akt normativ përcakton këtë ndryshim të rëndësishëm, duke dhënë orientime të bazë për të mundësuar plotësimin e një ligji zgjedhor të rëndësishëm. Cilat janë ndryshimet? Së pari, është akomoduar fondi shtesë prej 2.42 miliard lek në programin përkatës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për financimin e projektit identifikimi elektronik I zgjedhjeve për implementimin në zgjedhjet e 25 prillit. Lidhur me fondin rezervë të Këshillit të Ministrave, është reflektuar një rritje prej 1 miliard lek në kuadër të shpenzimeve eventuale shtesë që mund të burojnë nga implementimi I përcaktimeve të kodit zgjedhor. Lidhur me të ardhurat tatimore, është reflektuar rritja e tyre në të njëjtën vlerë prej 2.42 miliard lek, pikërisht në zërin e tatimit të vlerës së shtuar me qëllim balancimin e rritjes së shpenzimeve të sipërcituara. Pandemia na vuri në sfida vitin e kaluar, në sfida të cilat na mundsuan disa skenar. Kemi diskutuar në këtë parlament të nderuar disa nga aktet normative që filluan që në mars, në prill dhe më vonë në korrik, dhe të gjithë skenarët tanë nuk materializuan efektin më negativ të parashikuar dhe nga Ministria e Financave. Vlerësimi që ka rezultuar në raport me të ardhurat ka qenë më optimist se sa parashikimi më I keq, dhe njëkohësisht në programin e 2021-shit, sigurisht rritja e ardhurave është e konsiderueshme, ambicioze, por është realiste. Prandaj, sigurisht dhe rritja prej 3.22 miliard lek amortizohet plotësisht nga kjo perspektivë e vlerësimit të ardhurave. Dua të kujtoj sigurisht që ruhen të pandryshuar të gjithë parametrat makro-fiskal, duke ruajtur të pandryshuar elementet e borxhit dhe të deficitit. Unë ju ftoj ta miratojmë këtë akt normativ dhe të mundësojmë zgjedhje sipas standardeve ndërkombëtare. Shumë faleminderit.